Kulmin e vetë politik Partia Socialiste e ka pas në 2017. Kishte erën në favor, kishte klimën në favor, kishte gjithë kundër, ishte shumë më e zoja se gjithë tjerët, e kupton? Dhe në kulmin e vetë politik në Elbasan ka marrë 7 mandate. Tashi në rënje i bie maritetun, këtë nuk e besoj. S'ka logjik. 7 ka pas PS-ja, dhe në 2013 dhe në 2017. Tashi po parashikojmë çdo maritet. Tashi që është ora PS-ja, po ngrihet në Elbasan. Nuk shkon. Ka një gjë që nuk kërcet shumë logjikë. Logjik, gjithmonë. Kështu që nga ana tjetër më mendoj që edhe 7 me 7 është nuk është arritje. Jo. Për opozitën. Jo 2017, 7 me 7 është 2017. Po, jemi në 2017. Por me një ndryshim. Me një ndryshim. 7 me 7 është edhe 2009. Me një ndryshim që gjashja këtë rrallë, Partisë Demokratike është e Partisë Demokratike. Sepse struktura e votave të opozitës të 2017 ishte 2 PDI-uja, 2 LSI-ja, 3 PD-ja, ku ata 2 PDI-us shkun direkt ke Rama, ndryshun gjithë atë balancën politike në vendimare, e tjere tjere. Pra, dhe më thënë, 7 me 7, nëse do metimi 7 me 7, është paka shumë ki, pra po kjo është. Në kulmi politik që ishte në 7, të shkojnë, kur partia është në rënje, në vitin e fundit, në vitin e dytë, në mandatin e dytë qeverisës, me i konsum të jashtëzakonë, që më ngreka me një mandat në Elbasan, kjo është, në thonë drejtën, për te çdo lloj imagjinate.